tuar kunder planeve për eksploatimin e litiumit në Serbi nga kompania multinacionale Rio Tinto. Qytetarët dhe aktivistët tregojnë se këto projektet mund të rrezikojnë jetën e njerëzve dhe mjedisin. Mi ne zëmë shta svejo shi za ovo, stoj. Ne nuk dim që ka tjetër, ndoshta ka shumë projekte për minjerat edhe për ndotjen e mjedisit, është koha e fundit të ndaljen ato të treve dhe se borimo dhe stvorimo usur. Duhet të ljuftojmë të kryojmë kushtet që të qëndrojmë në tokën tonë. Mjedisi është qështja për të gjithë ne. Edhepse autoritetet kam pranuar dy kërkesan nga protestat e më parshme, Ljëvizja kryen gjitja ekologike nuk poheqë dorë dhe kërkon që të garantohet ndalimi i nxerjes së litiumit. Naš osnovni zahtev jeste proterivanje Rio Tinta iz Srbije. Krkesa krujesore është dëbimi Rio Tintos nga Srbija dhe miratimi i ligjeve për parandalimin e eksploatimit të litiumit në gjithë teritorin e Srbis. Dakona o zabrani eksploatacije litiuma. Blokadat e rrugve kaluan kryesisht në mënyrë paqësore, ndërsa ka pasur disa përleshje midis disë shoferve të cilët kanë betur të blokuar dhe protestuesve. Nuk ka pasur incidentet të mdha. Gjatë blokadës nuk ishte pjestar të policis. Prezidenti Vucic ka deklaruar se këto protesta janë politike, mirë po ljëvizjet ekologjike tregojnë se do të vazhdojnë me protesta derisa qeveria favorizon interesat e investitorve të huaj në dëmë të mbrojtjes së mjedisit. Protest...